Okej. Shpresoj që po ndëgjohem. Mirë se keni ardhur, edhe faleminderit që keni gjetë kohën me marrë pjesë në këtë sesion informues. Unë jam Gjina Kaqaniku dhe do e moderoj sot këtë sesion. Po para se të fillojmë, po e bëj një prezantim të shkurt rreth projektit. Ky sesion është në kuadër të projektit Avokimi për integrim digital në sistemin arsimor. Projekt ky cili ka për qëllim shtyrjen e agjendës digjitale në fushën e arsimit, përkatësisht forcimin e arsimit në distancë në Kosovë. Ky projekt kofinancohet nga Bashkimi Evropian edhe është pjesë e projektit rritja pjesëmarrjes së qytetarëve në Agjendën Digjitale. Në panel kemi drejtoreshën ekzekutive të organizatës Antigona Uka, hulumtuesin e organizatës Aaron Spitler, si dhe koordinatorën Ariana Gjuni, e cila është përfaqësuese nga Open Data Kosovo, që është partneri ynë i këtij projektit. Falenderoj edhe panelin që ka ndarë kohën me qenë sot këto. Para se m'ja fillu dhe m'ja fjallën Antigona Ukës për disa fjallë mirësardhje, vetëm disa çështje logjistike, me qenë se gjysma e sesionit do të jetë në gjuhën shqipe dhe pjesa tjetër në gjuhën angleze. Kurdo që ka nevojë për përkthem, lutem tek butoni translation e klikoni shqip ose anglisht varësisht se si ju duhet. Atëherë Antigona, fjala është për ty dhe pastaj ja kalojmë fjalën Arianës. Faleminderit shumë Gjina për hyrjen shumë të mirë të panelit. Edhe falenderoj Open Data Kosovo edhe Arianën mesazhërisht për mundësimin e këtij bashkëpunimi. Unë si fjalë viruse më tepër du me shpjegu rolin edhe rëndësinë e këtij projekti brenda organizatës tonë, po në përgjithësi fillimisht du të shpalos misionin e organizatës, e cili është përveç trajnimit dhe ngritjes kapaciteteve sa i përket mësimit në distancë edhe mësimit digital, na jemi të fokusuar, kemi për mision edhe avokimin në këtë drejtim, gjë që është duke ndodhur përmes projektit të ICT-s në partneritet me disa organizata tjera rajonale, gjë që po e ngritë edhe rrjedhimin dhe po e forcon rrjedhimin e organizatave rajonale në avokimin për agjendën digjitale në rajon. Ne si agjendë digjitale e kemi marrë arsimin digital për shkak se kjo është fushëveprimtaria jonë, edhe tash e gati 6 muaj brenda organizatës tonë zhvillohen aktivitetet ndryshme. Duke fillu prej sesioneve informuese, hulumtimeve, të cilat edhe kemi me Shpaloste sot gjatë këtij paneli, edhe aktivitete tjera, ndoshta pak më atraktive për të rinjt, që janë filmat dhe movie nights në këtë rast. Përndryshe, prapë du me theksu rëndësinë e partneritetit me Open Data Kosovo dhe shpresoj që ky bashkëpunim do të vazhdojë edhe tutje. Gjina... Faleminderit Antigona, atëherë Ariana ta kaloj fjalën edhe ty. Faleminderit. Faleminderit edhe ty Gjin, edhe ty Antigon, apo më dëgjoni? Po, okay, mirë. Sa pak me probleme teknike në fillim, po si do qoftë, vjen mirë që keni mri për me përgatit këtë sesion informues, edhe me na dhënë rastin me prezantu projektin, po sidomos iniciativën juaj në kuadër të projektit të ICT-s. Atëherë gjithashtu dhe faleminderit që më jepni rastin me u përfshi në sesion, ku mundem me prezantu shkurtimisht edhe projektin si projekt. Unë po share slides për një moment, me qenë se vetëm e kam përgatit. Apo mundeni me pa? Jo, ende. Okay. Tash është në rregull?
Jo, okay, pa hum kohë, me qenë se jemi në limit kohor, unë po vazhdoj, me qenë se veç kam përgatit slides, nuk e di pse nuk është ty punu për momentin, po me qenë se si koordinatorja për Kosovë për projektin e ICED-ës, ICED-a për ndryshit është shkërtesa që qëndron për Increasing Civic Engagement in the Digital Agenda. Ky projekti bashkëfinancuar nga Bashkimi Evropian, implementohet nga 6 partner të ndryshëm, ku 5 prej tyre vinë nga shtetet e Ballkanit Perëndimor, ku një ndërta jemi dhe ne si Kosovë, përderisa Open Data Kosovo ODK është partneri sa i përket Kosovës. Atëherë projekti ka për qëllim që të shtyjë tutje një temë shumë të rëndësishme nga e cila veç ka fillu me implementu shumë kohë më herët nga shtetet e BE-s, mirë po sa i përket si region, Ballkani Perëndimor, Agjenda Digjitale si një kompani shumë e rëndësishme, të thotë përmes këtij projekti synohet që edhe përfshirja më të gjerë edhe më të madhe të ketë nga shoqëria civile. Edhe kjo është duke u bërë mundshme vetëm përmes bashkëpunimit që jemi duke pas me organizata ndryshme, ku një ndërta jeni edhe ju si Kosova Center for Distance Education, duke pas parasysh edhe qëllime e mision e juaj të punës. Për më shumë, unë I'm looking forward në sesionin edhe me qenë ma njoftueshme puna që ju keni me arrit në kuadër të projektit dhe avokimit dhe të saj përket digjitalizimit proceseve në aspektin arsimor, sidomos në aspektin e distance learning. Kështu që po vazhdojmë me pika tjera të agjendës. Faleminderit shumë Ariana për këtë CD-n, është shumë e rëndësishme krijimi i partneriteteve të tilla që sjellin zgjedhje digjitale posaçërisht në fushën e arsimit në Kosovë. Tani po ja kaloj fjalën Erin Spitler që ka më na tregu pak më shumë se çka kemi mësuar deri më tani përmes hulumtimit që kemi zhvilluar në kuadër të projektit. Erin, fjala është për ty. I will take that as my cue to hop in here. So hello, everyone. My name is Erin Spitler. I am lead researcher at KCDE. And as Gina mentioned, we've been working on a variety of different projects related to the digitization of education. And so for this portion of our info session, I wanted to take you through the work that we've done over the course of the past few months, and also provide you with an opportunity to ask questions about how the digitization of education in Kosovo has been affected by COVID and what the future may hold. So without further ado, I will go ahead and share the slides that we have prepared. And before I start talking, can everyone see them? Just a quick thumbs up would be perfect. All right. So I'll just leave it in this view because there may be some issues with keeping it in the presentation mode. But the first project that we worked on these past few months related to how e-learning worked or didn't work during the pandemic. We created a report that just highlighted the pros and cons of these interventions as implemented by the government and other stakeholders, which can be found on Shkurt. And if you are curious, you can scan the QR code to the right and read it for yourself. But I wanted to just give you some of the quick hits from this piece so that you have an understanding of what exactly we saw out in the field. And so first and foremost, when it comes to what policymakers could do different, enhancing digital infrastructure is a must. So for those of you who are familiar with the issue, e-learning was not really a possibility for people in rural communities. There were issues where they just didn't have the connectivity needed to fully participate in the programs launched by their schools. And so nearly 2 years into the pandemic, the learning loss that has been experienced by this community is significant. So encouraging policymakers to invest in infrastructural changes that is required if e-learning is to succeed in the future. Secondly, we thought that educators must think of more creative ways to integrate technology into their school curricula. So one of the
issues that we saw is that e-learning was just, well, mainly consisted of Zoom calls, surveys, very basic, minimalistic usages of technology. And for students who are sitting behind a computer for hours at a time, that isn't the most stimulating environment. And so what we recommend is that educators think of different ways to utilize technology, mainly through tools like games or videos, various different multimedia, what have you. Thinking of how technology can make the learning experience more exciting for students, regardless of where they are. And lastly, we believe that teachers should be empowered to integrate EdTech into their day-to-day work. So at the beginning of the pandemic, it was clear that many teachers were either unsure of or completely unaware of e-learning and didn't necessarily understand how it could influence the way that they taught in the classroom. So we encourage policymakers, in addition to international partners, to sponsor trainings that encourage teachers to use technologies in their work. And in addition to ensuring that students are comfortable using these technologies, we also believe that teachers must have the digital literacy in order to fully make use of e-learning. And as just a quick snapshot of our work, e-learning itself can lead to just a whole new world of possibilities and stimulate students in ways that can't be done relying on just textbooks and various analog technologies. So moving forward, it is critical that policymakers think of how technology can better meet the needs of students and also inspire them to think bigger and think of how technology can play a bigger role in education. And so I will pause here and throw it back to Gina. Aaron, thank you very much. Just in case anyone have a question here, since Aaron just made a presentation, you can just write in the chat. Okay. Nëse ka dikush pyetje, mundet mi vendos në chat. Nëse jo, Aaron, unë kam një pyetje për ty. Me qenë se në publikimin tënd t'i flet se si edhe pas 2 vitesh në pandemi mësuesit dhe mësueset akoma kanë vështirë të integrojnë mësimin online, pse mendon që është duke ndodhur ky fenomen dhe çka duhet bëjë Kosova për me t'i kaluar? Apo the zona? Oh, yes. Aaron, did you get the question? I think you should have. No, I think I missed it. Apologies for the issue. Okay. Gina, you can ask him again in Albanian. Aaron, you have to switch to English. Oh, my apologies, everyone. Let me do that right now. Perfect. Atëherë, me qenë publikimin tënd, Aaron, ti flet se si për 2 vite gjatë pandemisë, mësuesit dhe mësueset nuk kanë qenë dhe janë akoma jo gatshëm për integrimin e mësimit online. Çfarë mendon se duhet bërë ne si Kosovë për të tejkaluar këtë situatë? Thank you for the question. I think it's worth noting that there have been various programs launched in the past 2 years to ensure teachers have the skills needed to run e-learning in the program, in practice. However, it is also worth noting that a lot of these trainings emerged in response to the pandemic. And so the approach taken was more reactive as opposed to proactive. The skills that teachers acquired by participating in these sessions
were more about giving them the baseline understanding of how e-learning worked. They weren't necessarily taught how to think bigger or how to think more creatively about how technologies could be integrated into their classrooms. So now that we are entering this post-COVID period in which policymakers in Pristina are thinking about how to digitize the sector at large, I think it is critical that they revamp their training programs so that applications of e-learning, such as the gamification of lessons, such as the incorporation of multimedia, such as the use of platforms that encourage greater teacher-student communication, the variety of different applications of technology that haven't been used during the pandemic and that rely on creativity, that must be prioritized when we talk about trainings for teachers. And yeah, I hope that answers your question. Yes, I'm very strong. Atëherë përkthimi nëse ka mundësi, kemi edhe një pyetje në chat për Aaron, nëse ka mundësi mja përkthy. Sure. I think from what I have seen in talking to various stakeholders within the field, the government tried the best they could to ensure that learning continued amid school lockdowns and various shutdowns. So I'm sure all of you are aware there were recorded lessons that were broadcast over television. There were various e-learning platforms that the government created in collaboration with UNICEF, among other international stakeholders. And so from that, I think we can see that they tried everything at their disposal. However, going back to the comment I made earlier, a lot of these solutions were reactive as opposed to proactive. So they worked for the emergency that we were in, but could they be scaled up to a more mainstream level in which e-learning platforms were accessible to all, regardless of the situation? That remains to be seen. So I have to acknowledge that the government did try a variety of different solutions, and they did not completely downplay the fact that learning would be disrupted due to the pandemic. However, a lot of work remains to be done, and the government must acknowledge that a forward-looking approach to digitizing education is necessary. Faleminderit Aaron shumë. Atëherë u theksua që edhe nga Aaron që ka nevojë për përmirësim të infrastrukturës digjitale, e cila mbështet mësimin në distancë. Po se kemi gjendëm ne me infrastrukturën ligjore në këtë sektor, mundet të na flet për më tepër Antigona. Okej, Aaron, faleminderit shumë për prezantimin e ulëmtimit të parë brenda qendrës. Unë do të vazhdoj tutje në fakt ulëmtimi I parë ka qenë çka presim prej të ardhmes, edhe cilat prej të ardhmes mësimit online edhe cilat janë mësimet që I kemi marrë deri tash, ndërsa publikimi I dytë është një vazhdimsi e publikimit të parë që jemi fokusuar më tepër në pjesën e infrastrukturës ligjore. Pyetjen që e bone Gjina unë tash I përgjigjem bashkë me prezantimin e OPED-it ose ulëmtimit dytë që e kemi publiku prapë në zbunker. Ngjajshëm sikurse në instruksionet e Aronit, nëse doni me pa publikimin, mundeni me marrë përmes linkut që është shfaqur në kodin QR në slajdet këto. Sa I përket publikimit dytë dhe pyetjes në bazë të aktivitetit edhe në bazë të asaj se çfarë infrastrukturë ligjore kemi të gjithshme tash. Në fakt, du me përmend që mësimi online është trajtuar si një temë në Kosovë ka tash ndoshta më shumë se një dekadë, gjë që është punuar edhe prej aktorëve të ndryshëm të
policy makers të politik bërësve, edhe në vitin 2010 vetëm se pa të dalë strategjia e parë për mësimin online, e-mësimin. Strategjitë cilën besoj shumë prej nesh nuk e kemi pa vetëm në rastet kur jemi marrë direkt me fushë ose kemi pas kontakte të afërta. Arsyeja është për shkak se kjo strategji asnjëherë nuk është aprovuar dhe për këtë arsye as nuk është publikuar, po mbetet prapë me u komentu si një strategji dhe një vullnet i mirë i politikbërësve edhe mbrapa në vitin 2008-2009 kur është fillu si ide, në 2010-2015 është planifiku si strategji. Ky vullnet i mirë i politikbërësve asnjëherë nuk është përkthyr në aksion, në veprim ose veprim konkret qoftë se me ndonjë akt vendim për me kalu këtë strategji. Edhe si rezultat, tash pas 10 viteve na ulemi prapë dhe shkruajmë një strategji të re për digjitalizim të arsimit. Në strategji që përmban jo vetëm pjesën ligjore të ngritjes së bazës ligjore të mësimit në distancë apo mësimit online, po edhe infrastrukturës qoftë teknologjike të ngritjes së kapaciteteve të mësimdhënësve edhe në mbulimit të ndarjes digjitale, një temë që e kemi trajtuar më herët edhe me Open Data Kosovo përmes projektit Connected Kosovo. Publikimi jonë i dytë, në fakt, flet më tepër për mungesën e politikave mbi e-mësimin, mbi e-learning. Mungesë kjo që është pa edhe është ka ndikuar shumë edhe në kalimin nga mësimi tradicional në online, kalimin e detyrueshëm masiv gjatë pandemisë. Na si organizatë, si qendër patjetër e kuptojmë që mësimi emergjent gjatë pandemisë asesi nuk është mësimi më i mirë nuk është mësim online dhe nuk është e-mësimi cilin na e mendojmë dhe cilin strategjia e vitit 2010 vetë se e ka përshkru, por se prapë besojmë që mungesa e një bazë infrastrukturore, qoftë teknologjike, qoftë ligjore, ka ndikuar negativisht në gjithë procesin e kalimit nga mësimi tradicional në online. Gjatë njëjtin publikim ju mundeni me pa që përveç vullnetit pozitiv që ka ekzistuar tek politikbërës, përveç manualeve të udhëzuese që janë krijuar si formë emergjente gjatë pandemisë, nuk është që ka pas udhëzime tjera as për mësimdhënësit, nxënësit, shkollat, institucionet në gjitha nivelet, qoftë lokale, qoftë qendrore. Dhe për këtë arsye besojmë që është shumë e rëndësishme me u kriju një bazë mbi të cilën ndërtohet politika dhe mbi të cilën ndërtohen zgjedhjet digjitale. Patjetër na duhet me pas parasysh nuk është e mjaftueshme me pas bazë ligjore, ndërkaq kemi mungesë të kapaciteteve providers, vendors, aktorëve ofertuesve të zgjedhjeve digjitale, nuk mjafton vetëm një dokument i shkruar. Por si tillë na mendojmë që mësimdhënës kishte me i shty me marrë pjesë në trajnimet të mësimit, e-mësimit ose integrimit digital brenda mësimdhënies. Strategjia që tash është duke u zhvillu e prek në detaje edhe këtë temën e ngritjes së kapaciteteve mësimdhënësve, njëjtën gjë që edhe ne rekomandojmë brenda publikimit tonë, ku flitet kjo artazin për mënyrën e integrimit digital brenda shkollave, jo domosdo mësimi në distancë, po edhe zgjedhje digjitale brenda mësimdhënies tradicionale. Edhe gjithashtu përmendet programet të ngritjen e kapaciteteve mësimdhënësve, e cila programe mandej mundën me qenë të akredituar ku mësimdhënës certifikohen për këto me kredi për këto programe cilët këta mësimdhënës vetë se marrin pjesë. Nëse kalojmë slajdin e dytë, ara nëse mundesh me vendos njëtën, një snapshot edhe këtu mundeni me pa, nga kjo është një kohë nxjerrje prej publikimit. Na besojmë që pandemia ka qenë një gjë që ka sjell inovacion dhe ka ngrit vetdijen jo vetëm qytetarëve,
jo vetëm Kosovë, po mbar botën nuk është mësimi në distancë ose zgjidhje digjitale domosdo të zhvilluar në gjithë botën. Po kjo emergjencë ka ngritur vetdijen se si ne mundemi me marrë këtë mundësi edhe me u mundu sa më shumë me ndërvepru me teknologjinë në mënyrë që gjithë aktarët në sektorin e arsimit mundet me sjellë zgjedhje të tilla brenda sektorit të arsimit. Në pika të shkurta kjo është çka publikimi jon ka nxjerr, këto janë dhëna që kemi nxjerr, të cilat kemi dashur me i plasu te audienca e gjanë me pa kronologjikisht ku gjendemi sa i përket infrastrukturës ligjore, kur kemi filluar, çka ka ndodhur dhe çka pritet në të ardhmen. Gjina, unë të kaloj fjallën ka që kisha për prezentim, po nëse ka pyetje prej te ose ndoshta në fund edhe prej audiencës, mundem me u përgjigj. Faleminderit shumë Antigona, gjithsesi unë do ta bëj një pyetje, më pastaj do t'ja kaloj fjalën edhe audiencës nëse ka ndonjë pyetje për të bërë. Atëherë, sipas opinionit tuaj, a mendoni që momentumi prapa mësimit online do venitet në momentin që ne si Kosovë dalim nga pandemia? Nuk e besoj, njëna edhe patjetër unë nuk duhet as me besu një gjë tillë për shkak të ne si qendër e kemi për mision për mos me lënë sektorin me ndalë dhe me ngec. Qendra jo nuk ka ekzistuar para 10 viteve dhe shpesh ndoshta e kemi marrë dhe si pikë referencë, ndoshta s'ka pas disa organizata të cilat kanë mujtë me pas fokusin në mësim distancë dhe me shtyr ndoshta aprovimin e strategjisë cila ka qenë parapane me u aprovu në 2010-ën. Asesi nuk mendoj që momentumi do të humbë. Në fakt, ky momentum besoj që ka me ngrit vetdijen edhe te organizatat dhe sektori edhe te ndoshta prindë dhe fëmijët se aktarët të mësimit digjital nuk janë vetë shkollat dhe nuk është vetëm Ministria e Arsimit apo Drejtoritë e Arsimit në Kosovë, janë patjetër edhe prindë edhe nxënës edhe mësimdhënës janë njëri ndër faktorët të kyç. Dhe nëse ne mundemi kjo gjë në fakt flitet edhe brenda publikimit, nëse ne mundemi me i bind mësimdhënës që kjo mënyrë e mësimit është mënyrë kohës dhe i lehtëson procesin e mësimdhënies, atëherë sektori vetëm zhvillohet, nuk ka gjasa me ngec, për shkak se kemi shumë agjendë që e shtyjnë pastaj. Nuk do të jetë vetë qendra, nuk do të jenë vetëm disa hulumtime, por mundet me qenë komplet sektori cili pastaj e kërkon mësimin në distancë. Mësimin online, zgjidhje digjitale në këtë rast. Faleminderit shumë për përgjigjen Antigona. Atëherë, ndjemi të lirë kushdo nga audienca mundet në chat me vendos pyetjen dhe pastaj doja komunikoj panelistëve. Nëse më lejohet derisa pranohen pyetje për audiencës, e kisha pas qef me ndonjë koment shkurt, ndoshta edhe një pyetje mandej, për pjesë domethënë të raportit që, domethënë edhe gjeturat e raportit prej Antigonës edhe Aaron, është diçka shumë e mirë për që ja vlen me u vrejt, do të thosë se një qendër do të thosë sikur KCDE-ja dhe qëllimi nuk ka ardhur si rrjedhoi pandemisë nevoja me u digjitalizu, por shumë më herët. Dhe një domethënë kështu pritet që vetë digjitalizimi mos me qenë një arsye që pandemia e ka sjellë, po si në diçka që është e nevojshme edhe lehtëson shumë aspekte të ndryshme, qofshin shërbimet shtetërore deri tek aspekti mësimor. Unë vetëm kam një pyetje, me thonë, nëse keni arrit gjatë kërkimit të përpilimit të raportit me tërhej një paralele nëse digjitalizimi, ndoshta jo në Kosovë, por edhe në vendet e tjera, kanë një farë lloj lidhje edhe me performancën, sa i përket në aspekt shtetëror, në qoftë në niveli universitar apo të tjera, që ndikon për mirë në këtë performancë më të përgjithshme.
për shembull për referona më shumë të testeve të ndryshme, qofshin PISA apo tjera, do thotë që marrin pjesë vende të ndryshme, do thotë shtetet, edhe ajo e ka një lloj matje e zhvillimeve arsimore. A mendoni që digjitalizimi në një lloj mënyre mundet me asistu për mirë në ngritjen e këtyre rezultateve? Po, Gjina, mund e me marrë fjallën më njerë me janë përgjigjen. Në njërin nga hulumtimet tona, në fakt, flasim edhe për këtë gjë, pjesë e hulumtimit ka qenë edhe drejtorisha e programeve Maribona Morina. Tregojmë që mësimi i kombinuar në rastet kur nxënësit janë të pajisur me teknologji, është gjithmonë më i efektshëm. Sigurisht na po flasim në rastet kur nuk kemi ndarje digjitale ngjashëm që kemi në Kosovë, se dhe pyetja jote ishte për vendet e zhvilluara. Po ashtu nëse shohim rezultatet prapë që ju referove PISA-s dhe i shohim listën e vendeve të cilat janë në kryes, që kryesojnë rezultatet e PISA-s. Patjetër e shohim edhe cilat vende janë edhe sa kanë zhvillim qoftë teknologjik dhe qoftë zhvillim ekonomik të gjithë vendit. Gjitha vendet, qoftë për shembull Estonin, na e marrim shumë shpesh si shembull adekuat për digjitalizim. Estonia, Finlanda është njëri prej vendeve po ashtu me rezultate më të mira. Kjo është për shkak të diversitetit dhe inovacioneve që vetë digjitalizimi dhe teknologjia mundet me sjellë, jo vetëm në fusha përgjithshme, po edhe në brenda klasës. Nëse fëmijëve i jepet një mundësi tjetër me tregu kreativitetin e tyre, një mundësi në gjuhën që fëmija e kuptojnë, për shkak shumë shpesh na e përmendim që fëmija, gjeneratat e reja tash në përgjithësi, nuk janë gjenerata emigrant digital, janë të lindur digital. Edhe gjuha e tyre të folënit edhe të veprimit është përmes teknologjisë, e nëse brenda klasave japin mundësi të ngjashëm të komunikimit, patjetër ka me pas edhe attainment, arritje më të mira. Ndoshta dhe Aroni mund më përgjigj, po edhe në publikimin e parë prapë flasim që teknologjia mundet nëse përdoret në mënyrën e mirë brenda mësimdhënies e mësimdhënies, mundet vetëm me i ngrit arritjet, rezultatet e arritjeve të nxënësve. Po pra Ariana përgjigja është që definitivisht teknologjia përveç që e përmirëson sistemet e arsimit, përmirëson arritjet e nxënësve, indirekt ndikon pozitivisht edhe në ekonominë e vendit. Po, pyetja ma shumë direkt, sa keni mbri me gjetë diçka që lidhet direkt me Kosovën në këto hulumtimet që keni bërë deri tash? Apo ndoshta është shumë herët për me i mbledh çdo rezultate? Fakt, kemi dhëna të cilat implikojnë gjendjen që jemi tash. Në shkollat tona akoma kemi një kompjuter për 35 nxënës. Edhe rrjedhimisht mundem me nxjerr paralele në rezultatet e tyre të PISA-s, jo që kemi bërë një studentim, mundemi me sjell këtë përfundim. Mungesa e teknologjisë, rrjedhimisht integrimit të zgjedhjeve digjitale në shkolla, rrjedhimisht ka ndikuar negativisht gjatë pandemisë në procesin mësimor. Kjo është një dhënë që na e kemi nxjerrë si organizatë dhe me publikimet e mëhershme. Arsyeja pse Kosova s'ka qenë gatshme për tranzicion është për shkak të mungesës të zgjedhjeve teknologjike digjitale brenda sistemit arsimor. Na kemi disa laborator kompjuterik që janë përdorur në shkolla, po prapë që përmenda 35 nxënës për një kompjuter është proporcion shumë i pakënaqshëm për sistemin arsimor. Drego, faleminderit shumë për përgjigjen. Faleminderit për pyetjen. Faleminderit shumë. Ne kemi në chat edhe një pyetje, por që nuk po e di se kujt është adresu, por nëse mund të përkthimi me ja përkthe edhe erën. Kushdo nga panelistët mundet me u përgjigj nëse veç
Unë mundem më përgjigj, ose Aaron nëstan më përgjigj, mundem me ta japë fjallën. No, I did. Well, thank you for the question. If I'm not mistaken, it is about what teachers are open to doing with e-learning or what techniques they are open to acquiring. Is that the general sense of the question? Got it. I would say that from what I have seen, there appears to be just a stark divide between older and younger teachers. So younger teachers exhibit a willingness and in some cases enthusiasm for using e-learning techniques, mainly because they see this as a way to better connect with the students in their class. So for youth who have spent all of their time online and have grown up with the internet as just a reality, as something that they see every day, using technology to share assignments or offer quizzes or solicit feedback on various activities. This seems like a natural way to reach them and a natural way for them to become more engaged in the classroom. However, with older teachers, I think you find a reluctance to change things up, so to speak, mainly because the teachers that teachers that have talked about the use of e-learning, they've expressed a desire to just keep things simple and think of more traditional ways of engaging students. Sometimes that involves a reliance on lectures. Other times that just involves turning to pen and paper tests and assignments. So regardless of the particular form, they like to keep things a bit more standard and traditional. However, I do want to say that I don't want to paint them in too broad a brush. There are teachers who are older or more tenured who have found themselves uploading materials to the cloud using platforms like Google Classroom and Zoom, and integrating technologies in ways that complement the skills that they possess. So on the whole, I would say that younger teachers, educators are more receptive to these techniques. Older teachers exhibit a reticence or a reluctance to engage in these new styles of instruction, but it's complicated and that's not always the case. Faleminderit shumë Aaron. Atëra ka dikush tjetër pyetje? Nëse jo, kishim vazhdu me pjesën tjetër të agjendës. Aaron, po ta kaloj fjalën ty, me qenë se Aaron tash do të ndaj me ne edhe publikimin e tretë, cilin ka fillu me pregadit. Yeah, thank you for that, Gina. So the third and final policy brief that we have on the docket relates to how e-learning either worked or did not work for students who came from the Roma, Ashkali, and Egyptian communities. We are in the process of preparing a report on this subject. It will hopefully be released in March, so stay tuned. But the findings that we have seen thus far are that, one, there's just an absence of equipment that can facilitate e-learning, whether it is tablets, whether it is smartphones, whether they are laptops. There just aren't enough needed, or there aren't enough for students based in these areas. And in the event that there are households that have maybe one tablet or one tablet or smartphone, they are being shared by various members of the household. So in that environment, it is not necessarily the most conducive to learning. So in the report, we call on the government to invest the time for allocating these resources, and in many cases working directly with families, because in the instances where the government has compiled resources and have shared them with schools, they stay in the schools.
in the hands of principals, educators, pedagogues, what have you, but not necessarily in the household where they're needed most. So a more direct allocation of resources could have its benefits. Secondly, we noticed that there is just a skills gap that prevents students and their parents from really using e-learning effectively. So if they do have a tablet, in the rare cases that they do, they may not know necessarily how to use it for e-learning. There's a lot of evidence out there that shows a high degree of digital penetration in Kosovo, but when you look at how these technologies are used, they're mainly for communication, social media, recreation, and not necessarily for these alternative usages of technology. So when working with these households, it is important that they do have the resources for e-learning, but there also must be a degree of support or training so that these families and students can maximize these resources. And then finally, I think it is also just incumbent upon policymakers interested in e-learning to recognize that there are structural issues at play. So in a perfect world, if these families do have the resources, they may not have the time or the capacity to fully engage in e-learning. So in a household where a child has a tablet, it could allow them to continue school, but you also must consider the fact that they may have additional responsibilities, such as working another job, helping tutor a sibling, doing other things to make sure that their household keeps going. And that places just an additional strain on families that goes under-acknowledged by policymakers. So all these conversations about digitizing the sector, while beneficial, must also incorporate the fact that digitization has happened very unevenly. And for families on the margins who don't really have much, there has to be additional support so that they're able to fully reap the benefits of the educational technologies. And so I'll pause here if there are any initial questions or reactions from the audience before going to my closing remarks. There's nothing, Gina, I can head on over to our wrap up. Jo, nuk kemi pyetje, kështu që mundesh me vazhduar. All right, so just to summarize the event, as we can see, oh, no worries, no worries. Just a little bit of a translation error there. Just to summarize the event, we can see that the space for e-learning in Kosovo is filled with opportunity. So many different schools have incorporated it into their day-to-day work. And for many, they've been able to continue their learning and grow as students, even amidst all this disruption. But many issues remain unresolved. The fact that there are an absence of resources in many different communities still stands as an issue that has yet to be addressed by policymakers. And in the rare instances that there are resources allocated to these areas, they're not necessarily distributed in a way that is equitable. In a policy standpoint, we can see that there are a lot of developments where strategies have been put into place to digitize the sector, and that there's buy-in from elected officials to ensure that e-learning remains a viable option for students of all backgrounds. Yet when we look to history, a lot of these strategies have faltered in terms of execution, and the best laid plans have not necessarily been built upon. Case in point, the strategy that was mentioned by Antigona that was developed several years ago, which could have been a major help during the pandemic, but ultimately wasn't executed upon properly. So when it comes to the obligations of policymakers, they also must account for legal reforms so that e-learning, again, remains a possibility for all. And lastly, when we think of who is being left behind in interventions for e-learning, there are clear winners and losers. One of the groups that unfortunately has not benefited from e-learning as much as its contemporaries is the Roma Ashkali Egyptian
communities. Now, there are a variety of reasons why e-learning hasn't worked, but the fact remains there are structural issues that are still in place, such as socioeconomic inequality, that must also be factored into plans for digitizing the education sector. So, in summary, there is a lot of promise within the field of e-learning, and this could be a tool by which students can find themselves able to receive an education regardless of their background or regardless of who they are in Kosovo. But the road ahead is still long and there's much work to be done. So KCDE is out there leading the charge, and yeah, we are thankful for this opportunity to share some of our work. And I will wrap up by opening it up for broader questions about our work and what we plan to do in the future. Thank you. Faleminderit shumë Erëm, atëherë edhe një herë nëse dikush ka ndonjë pyetje qoftë për organizatën apo edhe për publikimet cilat u prezantuan tani. Ndihuni të lirë. Nëse jo, unë dëshiroj t'ju falenderoj edhe një herë shumë që ishit pjesë e këtij sesioni, kësaj herë virtualisht, por shpresoj që të takohemi përsëri edhe herave tjera, pse jo edhe in person. Dhe do e kisha mbyllë këtë sesion. Faleminderit edhe një herë shumë. Faleminderit gjithë.